أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. درس تقالوما كمي فلو ما نبارفان ينا كومنتيمة ليبرت عقيدة واسدية تبن تيميز أصدت فلو إن شاء الله ما كومنتيمة نهات ليبرت أوتوه اللهم شرفت أنيس ليبر نهات مفعلا بسم الله الرحمن الرحيم. هذا في ليمي ليبرا me fjallin Bismillahirrahmanirrahim është u kon adet edhe zakon i gjithë djetarve islam, duke pasun këtë njër librin Allah subhanahu wa ta'ala, ku gjithë sura në Kur'an fillon me fjallin Bismillahirrahmanirrahim, edhe duke pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili letrat e tina, mesajet e tina që ja u ka dërgu mbretëve në ndryshëm për me pranu islamin, edhe gjithë letrë që ka shkru, çdo kontratë ose çdo fjalim që e ka nisë me fjalën Bismillahirrahmanirrahim. Pastaj dietarët kanë khilaf, domthonë kanë kundërthënie për Bismillahin, fjalën Bismillahirrahmanirrahim. A është ajet në fillim çdo surës, domthonë ajet në fillim të çdo surës Kur'anit, apo është ajet cilën ajet i veçantë, domthonë ajet i pavarur, cilën Allah e ka zbrit për e ka zbrin fillim çdo surës për me dalu surën, fillimin e surës prej surës tjetër. O mendimi më i saktë është se fjala Bismillahirrahmanirrahim është ajet cilën Allah ka zbrit për me ndo surët, domthonë është ajet i veçantë. Dhe nuk është ajet i çdo surës të Kur'anit, mirëpo është ajet i veçantë me cilën Allah i ka ndo surën prej surës, domthonë ka dalu fillimin e një surës edhe mbarimin e surës tjetër të Kur'anit. Pastaj gjithë dhjetarët janë të pajtimit që fjala Bismillahirrahmanirrahim është pjesë e një ajetit surën Naml. Surën Naml. Kurse gjithashtu gjithë janë të pajtimit që fjala Bismillahirrahmanirrahim nuk shkruan fillim surës Tawbe. Edhe nuk ban që surja Tawbe mu fillu me fjallën Bismillahirrahmanirrahim. Pra arsye se surja Tawbe dhe surja Nifal janë si një surë, do më në kanë njëjtën një tematikë. Për këtë arsye, djetarët e mashëm, më pisa abëve, e deri të ma vënshmit, nuk janë të pajtimi që në fillim surës Tawbe nuk bën me vendos, as nuk bën me lexu fjallin Bismillahirrahmanirrahim. Pasaj, fjalla Bismillahirrahmanirrahim ka analizë në gjuhën arabe. Qysh analizohet kjo fjallë? Don B-ja që përdoret në fjallin Bismillah, don B, në arabisht përdoret për istiane, don përdoret për kërkim ndihmës. Don të kur thuë Bismillah, qëllimi është kërkoj ndihmë me emrin e Allahut. Pastaj, fjalla Bismillah ka një gjë në fshehur, e cila, me cilën, të mund të tregon çka po bën me fjalën Bismillah, çka e ki për qëllim. Pastaj dietarët kanë thënë se kjo fjala mshehur ose do të më qenë emër ose do të më qenë folje. Me dyja të kanë Kur'ani. Do në surën Alaq, Allah ka thënë Iqra bismi rabbik, leza me emrin e Allahut. Do në këtë rast përcaktohet se fjala Bismillah, çka gjë është mshehur me cilën lidhet fjala Bismillah, është folje, leza me emrin e Allahut. Kurse një aja tjetër ka thonë Bismillahi me gjereha, do më anë ka ardhë emrë. Me emrën e Allahot është lundrimi, do më lundrimi ani e së nuhit. E po mas mire, mendimi ma i sakt është që kjo fjala më fshehurën, cilë është e lidhë me fjallën Bismillah, do të përcaktohet folje. Do të përcaktohet folje. Edhe do të që kjo folje të përputhet edhe tjetë e përshtashme me veprën cilën të po e veprën. Pse duhet përcaktohet folje? Për arsye se esenca e veprave dhe punëve në arabisht janë foljet. Domthonë janë veprimet, jo emrat. Kurse pse duhet përcaktohet e përshtatshme me ose çert përputhje me veprën cilën ti po e kryen? Për arsye se kjo është tregon edhe dëshmon më shumë për qëllimin me cilën ti po e fillon atë veprën me Bismillah. Por nëse thu Bismillah filloj, domthonë Bismillah po filloj, atër kjo fillim përshin shumë. Mune është me fillu me punu, mune është me fillu me ledzu, mune është me fillu
me shkru. Në këtë rast, do më thonë, kur autore ka fillu me Bismillah Rahman Rahim, do më qëllime ka pas me Bismillah po shkruaj. Për këtë arsye, në fjallën Bismillah, fjalla e cila është e fshehur, përcaktohet folja, edhe përcaktohet e përshtatshme me veprën cilën të pokrin. Do më nëse ti do në me fillu me lezu, atër përcaktohet Bismillah po lezaj, do më me Bismillah po lezaj. Nëse do me fillu me shkru, thu me Bismillah po shkruaj, e kështu më radhë. Po në kështu analizohet fjalla Bismillah. Pastaj, kjo folje e cila përcaktohet të fjalla Bismillah, do të përcaktohet pas fjallës Bismillah. Do të përcaktohet pas fjallës Bismillah. Pse kështu? Për dy arsye, ose për dy dobi. E para është, që kur thu Bismillah, me Bismillah po shkruaj, do në që këtu ka përkufizim. Do në kjo është se kur ti të thuash, me emrin e Allahut po filloj dhe me asgjë tjetër. Don vetëm me emrin e Allahut po filloj me lezu. E dytë është që kur të theksojsh spari bismillah, po lezoj me bismillah po lezoj, këtu ka domthon lyp bereqet me emrin e Allahut. Po nëse të parin e sillti e thekson emrin e Allahut, atë kjo është lyp, me tet lyp bereqet me fillimin e kësaj pune don po fillon apo po lyp bereqet me emrin e Allahut subhanahu wa taala. Donë kjo është arsyeja pse kjo folje do të vi dhe të përsaktohet pas fjallës Bismillah. Pasaj fjalla ism, që do thot emër arabisht, të djetarët arabishtës, ose të djetarët islam, ka kundërthanje prej cilës fjallë rjedhë, ose prej cilës fjallë nëzirët. Disa kanë thonë që nëzirët prej fjallës seme, që do thot shenjë. Kërse disa tjerë kanë thonë që nëzirët prej fjallës sumu, që do thot lartësi. Do në ti kur të tregojsh për emrin e dikuj, atër kjo është një farshajnë që e dalon atë person. Kurse kur është, nëse është kuptimi dytë që është sumu lartësi, atër me atë emër, ai person lartësohet o është për më i lartës sa tjerë, do më në vetë maj dalohet me atë emër. Edo mendimi maj sa të është do më në që fjale esëm ose fjale emër në rabesht, nëzirët për kuptimit ose për fjale sjetër sumu që do sot i lartë, lartësi. Pastaj emri në arabisht, fjala ism, është në aspektin gjuhësor do thot ajo gjë, ose aj që të regon për një të emërtuar. Ajo që të regon për një të emërtuar. Aj që të regon për një të emërtuar. Do mund emri të regon për një gjë të emërtuar. Kurse të gjuhëtart, arab, fjala emër, ose ism, do thot ai që të regon për një domethënie, ai që të regon për një domethënie në vetë vetën e tina. Të mund të regon emri, kur thuhet, kur në gjithet një emër, të regon për një domethënie në vetë vetën e tina, edhe kjo domethënie nuk është e lidhun për një kohë të saktume. Të mund kjo kohë është me kohë të pasaktume. Pastaj të ehlusuneti, emri nuk është i emërtuari. Tonë, nëse dikush e ka një emër, do thotë që ai është vetë i emërtuari. Sepse çka më dha maharet, emri tregon për një domethënie. Kurse i emërtuari është vetë domethënia për cilën ose është vetë kuptimi për cilën ka treguar ky emër. Pse po e cekon këtë? Do të kemë marr më vonë, ndërsa të ardhshme. Nëse në bazë të këtij kuptimi, të emrit, shumë prej grupacioneve kanë devijuar në akide, do të kanë pas gabime, kanë pas gabime në akiden e tyre. Gjithashtu në emri nuk është vetë emërtimi. Po nëse ti thu që e kam qujtë djallin ti Muhammed, atër ti aj që po emërton. E nuk është emri vetë emërtimi. Kjo është të ehlisuneti. E ma voni shohë, në dirë të tashme do të asëqarojmë pse po e cekëm këtë. Mirë po sëtë, po e lojmë e kash. Pastaj, Bismillah, emri i Allah që është. Allah, tonë është një mendim, që nuk është mendim e lësunetit, që emri Allah nuk ka bazë pëj cilit nëzirët këmën. Do më nuk ka kërfar kuptimi. është emën i përveqëm i Allahot, pa kuptim. Edhe ka thonë pse kështu, për arsye se emrat, ka thonë emrat cilit duhet me pas një bazë pëj cilit nëzirët këmën, atër kjo të regon
që ajo bazë është kalond, do është lënd për cilën zirët këmra. Kurse emri Allahut është i vjetër, shumë në është i pa fillim. Edhe nuk ka lënd, ose nuk ka bazë, nuk ka esens për cilën zirët emri Allahut. Për këtë arsye ka thonë që emri Allahut është emri i përveçëm, i pasër për Allahun, edhe nuk ka cilësi. Nuk ka cilësi me cilat mundën më të cilësu këmra. Kjo gabim. Don e vërteta është, edhe mendimi i Ahlusunetit është që emri i Allahut ka bazë, ka esencë për cilës nxirret. Pastaj Ahlusuneti kanë xhilaf, domun kanë kundërthënie se cila është kjo bazë për cilën nxirret fjala Allah. Mendimi i parë është se nxirret prej fjalës, prej foljes, elaha ya lahu. Uluhiyatan. Domun qëllimi përkthimi është se është adhuru Allahu me një adhurim. Kurse mendimi tjetër është që është prej foljes Eliha, ja Elahu, e që do të thot, në mën arabisht është të hajjera, që do të thot që Allahu është i përsosën. Po në është i mbushur me gjitha cilësit e përsosën. Po mendimi majnë sakt është që fjala Allah rrjet prej fjales Eliha, Ilah, do mën që është me lu e që do të thot i adhuruar. Kjo është mendimi më i saktë sa i përket bazës ose esencës prej cilës nxirret fjala Allah. Nxirret prej me elu që do të thotë i adhuruar. Argument për këtë është fjala Allah subhanahu wa taala ku thotë: "Wa huwa Allahu fi as-samai wa fi al-ard. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum." Allah është në qi edhe në tokë. E din pshëftën e juve. Domthonë ato vepra që i bënë në mënyrë shat, edhe i din ato vepra që i bënë në mënyrë të haptazi. E qëllimi këtë ajet është wa huwa al-ma'lu fi as-samawati wal-ard. Pra Allah është i adhuruari në qiell dhe në tokë. Jo që shenja e Allahut është edhe në qiell dhe në tokë. Allah është për mbi qiell. Jo, po qëllimi këtë ajet është Allah është i adhuruar në qiell edhe në tokë. Kjo është argument se fjala Allah, domthonë nxirret prej esencës, se baza e fjalës Allah është prej me'lu, që do thotë i adhuruar. Gjithashtu ka thonë Ibn Abbasi, radiallahu anhuma, Allahu, dhe tull ilahijeti, u l'ubudijeti, ala khalki hijgmein, ka në fjallë Allah dhe thot, aje cili sëndimin e tina, ose është pronar i adhurimit, edhe që gjdo kryes e tina, pavarësisht është kryes që ka shpirt, apo është kryes pa shpirt, e në kurt, do të me adhuru Allah edhe mi bojnë badet. Unë kjo të regonë se fjallë Allah, rrjedh për i fjallës me lu e që ndësat i adhuruar. Pra fjallë Allah është emën i përveqëm i qenjës së Allahot e cila është e përsosun edhe cila është e shenjt. Edhe nuk lejohet që me këtë emër më quajt ose më emërtu dikur tjetër përveç Allahot subhanahu wa ta'ala. Pastaj bos mendimit të Ahlusunetit që emri i Allahut doon është emër që nxirret prej ka bazë prej cilës nxirret apo prej cilës doon cilën bazohet esencë cilën bazohet atëherë kjo tregon që emri i Allahut në esencë është cilësi i Allahut. Mirë, po më vonë e ka marr emrin edhe është bë emri i përveçëm. Do në esencë është cilësi, mirë po më vonë është përveçsu, do më në edhe ka morë, është bësi emën i përveçëm i Allahot dhe që nuk lejohet asë kusht tjetër më dhe emërtu me të përveç Allahot, subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye, gjitha emrat e Allahot, gjitha emrat e Allahot, pavarësisht a janë emrat që tregojnë do një cilësi të Allahot, apo janë cilësi të Allahot, ata gjithë e pasojnë këtë emën, e pasojnë emrin Allah. Prandaj thuhet Allah, Rahman, Rahim, Alim, Besir. Allah është Rahmani, është Rahimi, është ai që shes shumë, është ai që ndëgjon shumë e kështu me radhë. Domthonjë çdo cilësi e pason emrin e përveçëm të Allahut, ai është domthonjë emri Allah. Dhe emri Allah, çka thon dietart, është emri më i shuar. Domthonjë nuk ka emër më të shumë se sa emri Allah. Domthonjë ka thon është Ariful Ma'arif, emri më i shuar i gjithë emrave në përgjithësi. Alel Itlaq, domthonjë përgjithësi, nuk ka emër më të shumë dikush që është emriton më shumë, në emër që emriton më shumë se sa emri Allah. Do më është emri më i njohur. Asnjë emër tjetër nuk është më i njohur dhe më i shumë se sa emri
e Allah subhanahu wa ta'ala. Disa për djetarë kanë thonë që emri Allah është emri el ismul adham, emri më i madh, me cilin ka thonë pejgamberi sa se kush e lut Allahun me emrin e tij më të madh, që sipas mendimit disa djetarë është emri Allah, atë doja e tij në nuk refuzohet. Allahu ka më pranu don. Edhe emri Allah ka ardhur në Kur'an në 2360 vende. Don është përmend emri Allah në Kur'an në 2360 vende. Pastaj tek fjala Bismillahirrahmanirrahim, disa prej djetarëve kanë thonë që fjala që ka ardhur ism këtu, emër, me emrin e Allahut, ka ka depërtuar mënyrë jo qëllimshme. Don ka depërtuar mënyrë vetveti ose pa pritmas. Për arsye se ti kur të kërkosh se tham kur thu Bismillah me B, do të thot me emrin e Allahut për kërkojnë ndihmë. Ata kanë thënë që ndihma kërkohet me Allahun, jo me emrin e Allahut. Për këtë arsye emri këtu nuk ka ardhur në mënyrë qëllimshme. Mirpo ka ardhur vetëm ashtu vetveti. Mirpo kjo nuk është e saktë. E vërtetë është që ne kërkojmë ndihmë me emrin me kërkojmë ndihmë prej Allahut duke përmend emrin e Tij. Qysh ka ardhur një ajet tjetër ku Allahu thotë Subbih ismi rabbikal a'la. Bënë të sbih Allahun duke përmend emrin e Tij më të lartë. Donë të e bënë të sbih Allahun duke përmend emrin e Tij. Gjithashtu ti kërkon ndihmë prej Allahut duke përmend emrin e Tij. Domthonjë çfarë më marrët që kur thuhet bismillah, atëherë ti lyp bereqet. Duke përmend emrin e Allahut lyp bereqet që Allah më don bereqet në çat punës, në çat vepër të cilën ti po e kryen. Pasaj ka thonë Ar-Rahman Ar-Rahim, Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman edhe Ar-Rahim janë dy emra, pe emrave të bukur, pe emrave të mirë të Allahot, subhanahu wa ta'ala. Edhe këta dy emra të regojnë se Allahu është e ka cilësin, edhe përshkruat me cilësin e rahmetit, mëshirës. Edhe kjo cilësi Allahot është e vërtet, është cilësi reale. E jo që është ka thonë do, se Allahu nuk donë ata cilët matilat, ata cilët i kanë muru cilësit e Allahot, ka thonë që Allah nuk bënë më përshkru, ose më janë vesh cilësin që ka rahmet, që është i mëshëshëm. I po, tekstet të Kuranit dhe sunetet që kanë ardhë, që Allah është, në anë që ka mëshirë, edhe i mëshirën rapët e tina, që lime është pasojat, ose rezultatet e kësoj mëshirës. Të mënë, ajo është që Allah dënë mi u bo mirë njerëzve, dëshirën, mi u bo mirë njerëzve, jo që Allah i mëshirën njerëz. Kështu kanë thonë ata që është qëllimi kur thuhet për mëshirë, kur folet për mëshirën e Allahut. Mirë po, domthonë realiteti edhe vërteta, edhe akidia e sunetit është se Allah është i mëshirshëm, është e ka cilësinë e mëshirës edhe i mëshiron rrobat e tina. Pastaj ka khilaf mes ehli sunetit, ka kundërthënie se çysh, cili është dallimi mes fjalës Rahman edhe mes fjalës Rahim, ose cilat janë pikat që i dallojnë të dy emrat Allahut. Disa kanë thonë që Rahman do thot ai i cili me mëshirën e vet i ka përfshirë gjitha krijesat në këtë dunjë. Domthonë i ka përfshirë edhe muslimant, për njerëz, edhe muslimant, edhe kafirat, po i ka përfshirë edhe krijesa të tjera, domthonë që nuk janë njerëz. Kurse Rahim ka thonë është ai i cili mëshiron robët e tij në ahiret. Domthonë i mëshiron muslimant në ahiret, jo kafira. Edhe në bazë kësojna, domthonë kjo tregon se mëshira e Allahut, Allah që i mëshiron qafiren këtë dunja, është mëshirë e veçant, edhe kjo nuk ju bënd dobi asë gjënë në akhirat. Do mënë kjo në faktikisht, ose realisht nuk mundet më qëtë mëshirë. Pra që e se mëshirë e vërtet, dhe mëshirë e cila i bënd dobi personin, mëshirë Allah, e cila i bënd dobi robit, është në akhirat. Kurse mëshirë që Allah ja bënd qafiren këtë dunja, nuk, ajo do më honë nuk, në realitet nuk mundet më konsideru, edhe mund nëmru si mëshirë. Për këtë Allah ka të regu në surën Mu'minun, ajeti që është 108, thëtë se qafirat e lusin Allah që me nëzirë për i zarë gjahnanët, dhe Rabbena e khrijna minha, fejna udhna, fejna dhalimun. O Zotë, në nëzirë për i zarë gjahnanët. E nëse në këthejemi prapë në mëzbesim, atër na më të vërtet i kemi po zullum, e kemi po padritësi, jena zullum shorë, kemi po padritësi vë dvezës tonë. Irë po shka Allah këtu nuk i mëshiron ata. Nuk i mëshiron ata, po çka?
Allahun në ahiret të më thonë sjellet me ta me drejtësi. Për që ata thët ikhse u fiha wala tukallimun. Ju thët heshtni edhe mos më flisni. Të më thonë mshira që Allah ja vënë qafirave në këtë dunja është mshira mangët. Edhe nuk në realitet ose në esens nuk e meriton më shumë mshira. Për arsye se mshira për cilën ka nevojë rovi. Për mshira në Allah të është mshira ahiretit, jo mshira e kësaj dunjaje. Kurse disa dietare kanë thonë që dallimi mes Rahman dhe Rahim është e kundërta e asaj që ka thamë më herët. Mirë po, mendimi më i mirë me dallimit mes Rahman dhe Rahim është mendimi Ibn al-Qayyimit rahimahullah, i cili thotë se Rahman, fjala Rahman tregon për një cilësi e cila qëndron, edhe ekziston në vetë qenjen e Allah subhanahu wa taala. Kurse Rahim janë është rezultati ose rezultati kësaj mëshire të robët e tina, të robët cilët i ka mëshiru Allah. Për këtë sarë që Allah fletë në Kur'an për mëshiren e tina që i ka mëshiru robët, kur nuk thëtë që u konë Rahman, po thëtë u konë Rahim. Që shka arë në jetë, u kene bil mu'minin e Rahima, edhe Allah për besimtarët e tina ka qenë Rahim. O nuk ka thonë, ka qenë Rahman. Këtë regonë se fjallë Rahman është cilësi e cila, do mënë emri Rahman është cilësi e cila qëndron edhe ekziston në vetë qenjen e Allahut. Kurse Rahim është pasojat ose rezultatet, frytet e kësoj cilësie që Allah, ose frytet e kësoj mëshire që Allah me të i mëshiran robët e tina. Kjo do vëtë është mendimi më i mirë i asaj dallimit mes Rahman edhe mes Rahim. Pasaj, disa pjedjetarve ka thonë se të fjala Bismillahirrahmanirrahim, fjala Rahman nuk është cilësi e cila e pason emrin e Allahut, Allah, do në Bismillah e Rahman. Nuk është cilësi që e pason emrin e Allahut, emrin e përveshëm Allahut, që është të Bismillah. Mirë po që nga thonë, kjo është gjithashtu është emr i përveshëm Allahut që nuk lejohet më shujt dikush tjetër me të përvesh se Allahut, subhanahu wa taala. Kjo nëse shikojmë nga një kënd është mendim i sakt, mirë po, mendimi më i sakt është që fjala Rahman, të fjala Bismillahirrahmanirrahim është cilësia Allahut, që e thamë edhe më herët, nëse shikojmë në kontekstin që Allah është, e fjala Rahman është cilësi e cila qëndron në qenjen e Allahut, dhe është cilësi me të cilën Allah i mëshiron robët e tina, atër kjo të regon se të fjala Bismillahirrahmanirrahim, fjala Rahman është cilësi e cila e pasan emrin e përveshëm të Allahut, që është Allah. Mirë po, domthonë emri Rahman, fjala Rahman është edhe cilësia e Allahut, edhe është emri i Allahut, dyat. Nganjëherë përdoret si cilësi, siç është fjala Bismillahirrahmanirrahim, e nganjëherë përdoret si emër. Kur përdoret si emër, nëse domthonë nuk vjen pas emrit Allah. Nëse nuk vjen pas emrit Allahut, atëherë është emri i Allahut. E nëse vjen pas emrit Allahut, është cilësi e cila pason emrin e Allahut. E për ajeteve cilën, për cekum një ajet cilën Allah e përmen fjallën Rahman si emër të Allahot. E do nuk e ka përmen pas emrit Allah. Do të këtë regon që është emër, e ajo është Rahmanu alel arshis të va, Rahmani, do në Allah, Rahmani, ka qëndru, është ngritë, është lartësu për nëbi arshin e tina, për nëbi fronin e tina. Pastaj, pas fjallës Bismillahirrahmanirrahim, autori fillon librin e tina me një khutbe, do me një khutbe e cila përfshin hamd ndaj Allahut, falërim ndaj Allahut, salat edhe salavat ndaj për mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe familjen e tina. Ai thot: Elhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yudhhirahu ala dini kulli. Hamd i takon Allahut, i cili e dërgoi pejgamberin e tina me uzim edhe me fejt vërtet, pas që këtë fej të lartësaj dhe të ngris, të triumfoj, për nëmbi gjdo fej tjetër. O kefa bila e shahida, e dhe thët, mjafton si dëshmitar i kësaj, Allah subhanahu wa ta'ala. Autorit dhe thët, librin e vetë e fillon me këtë hytbe, duke pasu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili gjdo fjalim tina, edhe gjdo hytbe tina e ka fillu me falendrim ndaj Allahut, me hamd ndaj Allahut dhe me salat dhe me salavat dhe me selam ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Pasaj fjala Elhamdulillah, fjala Hamd në arabisht është e kundërta e nënçmimit ose e kundërta e përçmimit, me nënçmu dikon ose me përçmu. Nëse thuat Hamed Allah me tashdit, të marrë ta që e din, din me lezu arabisht, atëherë thuat që i ka bo, e ka falendru Allahon, e ka lavdru Allahon, her pas here duke thënë Elhamdulillah. Dhe fjala Hamd në nga aspekti gjuhësor në arabisht do të thotë athana bi sifati al-jamila wa al-fa'il al-hasana, me lavdru dikon duke ia përmend cilësitë e tina të bukura edhe duke ia përmend veprat e tina të mira, domon bamirësinë e tina. Kurse në aspekti fetar fjala hamd do thotë është athana bil lisan al-jamil al-ikhtiyari ni'matan kana wa ghayraha, është me lavdru dikon me gjuhë, me lavdru dikon me gjuhë për shkak punë tina dhe vepra tina të mira dhe vepra të mira të bukra që ose bamirësis tina cilën e ka bo mënyrë vullnetare. E parësisht është kjo bamirësi ose është që në parësisht është një metë do mënë që i ka bo dikuj mirë apo është në një vepër tjetër. Por ata në arabisht thuhet Hamed të rëzule ala një me tihi, ala një amihi, e kam lavdru dikon, e kam bo ham në njëri për shak të mirave tina, mirësis tina. Mirë po gjithashtu thuhet Hamed të rëzule ala shëgjaj atihi, e kam lavdru dikon një person për shak të rimëris tina. Të më fjala hamd arabisht është lavdrim, nëse lavdan dikon me gjuh aja, për shak të veprës tina të mirë. Parësisht është ajo vepër mirësi që ty domon ta në mirësi, një punë mirë sta ka kryer ty, apo është në një punë që nuk është mirësi, mirë po çka, për shembull siç është trimëria apo në një punë tjetër e cila është vetveten e sajna është punë e mirë. Pse po e cekon këto? Domon se ka dallim mes hamdit edhe mes shukrit, mes falënderimit. Don hamd kjo ajo që ato kanë harrat. Shukr në arabisht ose falënderim është që me lavdru dikon për një mirësi të veçantë, që ta ka që me lavdru falendru dikon për një mirësi veçantë që ka kry krahas teje. Domon ta ka bënë të mirë dikush, e falendron ti. Mirë po çka? Ky falendrim mundet me qenë me gjuhë, mundet me qenë me zemër, apo mundet me qenë me gjymtyrë. Don me gjuhë e falendron, me zemër domon e falendron gjithashtu, me gjymtyrë atë mirë ja kthen me një të mirë tjetër. Në bazë sojna do në kuptojmë edhe vrejhet se dalimi mes hamdit edhe mes shukrit, në mes hamdit edhe mes falenderimit, dalimi është që këto dy fjallë përputhen disa pika, kurse njëra për tjetër të veqohet disa pika tjera. Por shambull, këto dyat përputhen natë se hamdit edhe falenderimi të mon bashkohen natë se janë lavdrim me gjuhë. Doma qka ti dikon e lavdran me gjuhë. Mirë po ku dalohen se hamdi është që ti e lavdran dikon, pavarësisht atë ka bo ty mirë, doma të ka bo të mirë aty, doma të ka bo ty të ka siel një mirësi, apo dikuj tjetër. Apo ka bo një pun tjetër të mirë, që është trimëria, që se komarët. Kurse shukri, falendrimi është që ti me lavdru dikon me gjuhë, vetëm nëse ty të ka bo diçka domon është cilë mirë ndaj teje. Gjithashtu falenderimi ku veqohet, domon veqohet se nuk është lavdrim vetëm me gjuhë, mirë për çka mundesh me lavdru edhe me zemër apo edhe me gjymtyr. Po në pas kësaj na kuptojmë se hamdi është më i përgjithshëm sa i përket veprave për cilën ti e lavdron një person. Po unë ti e lavdron person për çdo vepër që cilën ai e vepron, pavarësisht është mirësi ndaj teje apo ndonjë vepër tjetër në mbi. Kurse është më i veçantë ose veçohet natë se kjo lavdrim, domon hamdi bëhet vetëm me gjuhë. Kurse falënderimi është e kundërta. Domon është më i përgjithshëm sepse njerën e falënderon është më i përgjithshëm sa i përket gjymtyrën me cilat e lavdron një person.
Don e falenderon me gju, me zemër, edhe me gjymtyr. Kurse çka është i më i veçantë, edhe veçohet në atë se ti e falenderon një person vetëm nësaj të ka bëu ty të mira. Domthon ta ka bënë mirësi ty. Domthon hande edhe falënderimi kanë pika ku janë ku bashkohen edhe kanë pika ku dallohen, ku ndahen. Pastaj mes vet hamdit edhe lavdrimit, që arabisht quhet med, ka dallime. Domthon përcjellim këto për arsye se në shqip nuk ka fjalë të përshtatshme që përkën fjalën hamd. Jo, po çka fjala hamd ka kuptim bazir, sesa që shpërthehet në falënderim apo lavdrim. Mes vet hamdit edhe lavdrimit ka dallim. Në vetë gjuhën arabe. Ajo është se, që është ka thonë Ibn al-Qayyimi, rahimahullah, inna al-hamda ikhbarun an mahasin al-mahmudi ma hubbihi wa ta'zimihi. Fela budda fihi min iktiran al-irada bil-khayr bi khilaf al-madh, fa innahu ikhbarun mujarrad. Cili thotë është dallimi mes hamdit edhe mes lavdrimit. Hamdi është thotë që ti më përmend, edhe më tregu të mirat e dikujna, domthonë atij cilën ti e lavdron. Mirë, po çka thot ti duke e dashur atë person, duke e dashur atë person edhe duke e madhru. Edhe kjo domthonë është vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Çka që ti më përmend të mirat Allahut, veprat e mira të Allahut ose cilësitë e mira të Allahut që ty ose mirësitë e Allahut që ty ti ka dhënë për mirësive tina, mirë po çka duke dashur Allahun dhe duke madhruar ato. Kurse thot lavdrimi është e kundërta. Është pja përmend dikujt të mirat, mirësitë e tina, po çka duke mos e dashur ato, edhe duke mos e madhruar. Prandaj do thot lavdrimi përdoret edhe për vdekurin, edhe për djallin, po domon mundet më përdor edhe për ata për sene që janë në kur të kërë, nëmonë që nuk kanë shpirt. Pastaj, njëja shuse që është fjala el, elhamdu lillah, djetarët kanë thonë që kjo është për istighrak, që do thotë është gjithë për shqirëse. Qëllimi është që gjitha lavdrimet, gjitha hamdet i takojnë vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. Pavarësisht ajen hamde që i ka përmend Allah në Kur'an edhe në Sunet, apo janë hamdë që dikush morët me i përcaktuve të i me i paraftëruve. Të më gjdo hamd i takon vetëm Allah subhanahu ta'ala. Duke besu që Allah, që këto hamdë janë në sundimin Allahot, janë në pushtetin Allahot, gjithashto janë hamdë që Allah i meritan me i pas të hamdë. Të më në fjale el, të elhamdo, të regon është gjithë përshirëse, dhe përshirë gjithë dëham që mune dikush që është cënë Kur'anën Sunet, apo që mune dikush me përcaktu vetë. Po në gjithë dëham dhe dëkon vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. Disa djetarë tjerë ka thonë që fjala që një ashtu se el, elhamdu, është për gjinsë, do në për lojen e hamdit. E që është kjo kuptim që është për lojt hamdit, të regon Ibn al-Qayyimi edhe thotë që kuptimi kësaj është an elhamdul kamila thabitun lillah. Se hamdi i përsosën, hamdi më i përsosën, që në më nuk ka hamd vëtë përsosën, i takon edhe i pohohet vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. Pasaj vazhdo në thët, wa hadha yaqtadhi thubuta kulli ma yuhmadu alayhi min sifati kemalihi wa nu'ut jamalihi. Thët kjo të regon edhe detyrimisht e sjell atë se ai i cili i meriton këtë hamd përsosën, do të mi pas cilësit më të përsosër. Do të mi pas cilësit më të bukra. E këto do më honi ka, vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. E këtë hamd, e meriton vetëm Allah subhanahu wa ta'ala, asë kështë jetër. Pasaj vazhdan thët, idh, men adi me sifatin, felejse bi mahmudin ala lithak. Dhe të prashtuje, a i cilë i mungon një prej cilësive, për këtune cilësive të përsosër, apo disa prej tyre, thët atar a i nuk e meriton me pas këtë hamd. Këtë hamd për sosën. Mi po qka thët, walakin, gajetu hu, anëhu mahmudun min veç, hindu një veç, wala jakonu mahmudun min kulli veç, wa bi kulli i të barë, bi gjemi, anëhu hamd, dhe të mirë po qka, a i mundet me kon, me pas hamd, me ba dikush hamd ata, në disa pikmamje, jo në gjitha pikmamjet, në gjitha mënyrat, me cilat konsiderot, që është mahmud, dhe ma që është, që e meritan me pas hamdin, më të përsosëm. Thët, illa men hazë sifatin kemal gjemija ha, dhe të përveç aji i cili i përfshin qenjen e vetë, cilësit e përsosëna gjitha,
Po në papreashtin. E ai është Allah subhanahu wa taala, domthonë vetëm ai e meriton këtë hamd i cili është në i përsosëm. Falau adi me minha sifatan wahidatan la naqasa min hamdihi bi sabbiha. Fatë nëse një cilësi prej këtyre cilësive të përsosura i mungonte dikush, atëherë thot ai ky hamd mungsohet dhe nuk është i përsosur për shkak se kjo cilësi domthonë nuk ka ekzistuar te ai. Domthonë fjala nyja shu se el bos këtij konteksti do thot është për lojnë e hamdit a është që hamdit mëj përsosën i takon vetëm Allah subhanahu wa ta'ala apo se pas mendimit par që është për istighraq do më anë që të gjitha hamdit parës ishtë a janë cënë Kur'an në sunet apo dikush mundet mëj përsaktu vet i takojnë vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. Pra Allah subhanahu wa ta'ala do të i ba hamd jo vetëm për mirësit e tina ose për nimetet e tina që në i ka dhonë neve. Don por ato gjithë shysh, do të më bëj hamd Allah subhanahu wa taala për cilës, për mirësitë e tina që na i ka dhënë. Mir po një den kohë Allah do të më bëj hamd për cilësitë e tina të përsosura. Do ne Allahun e bën hamd për cilësitë e tina të përsosura, për shenjën e tij të përsosur, një den kohë e bëjmë hamd edhe për mirësitë, nimetet e tina që na i ka dhënë neve. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala thot: "Ma bikum min ni'matin fa min Allah." Çdo mirësi që e keni ju, çdo të mirë që e keni unë këtë dunja është prej Allahot. Nuk ka mundësi me kanë prej qëtër kuj, vetëm se prej Allahot subhanahu wa ta'ala. E mirësia, një meti maj madhë që Allah ja ka dhënë njerëzve, krejesër e tina, është dërgimi i pejgamberve. Për këtyre pejgamberve, mirësia dhe një meti maj madhë që Allah ja ka dhënë njerëzve, është dërgimi i pejgamberit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, autori thotë, shënë se ku më harët, Elhamdulillahi ledhi arsale rasulehu bil huda vë dinil hak. Hamdi të kanë Allah i cili e dërgoj pejgamberin tina, do të Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me udhëzim edhe me fetë vërtet. E për shpjegimin e asaj se qka do thot rasule, qka do thot huda, qka do thot dinil hak, edhe të më qështje tjera, do të vazhdojmë inshallah në dersin e arshëm. Allahu alem, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.